fakt jam tum për të bashkëzëduar lidhur me situatën e re ligjore të krijuar mbas vendimit të dieshëm të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe hapat e mtejshëm ligjor që Partia Socialiste do të hedh në ndjekjen e mtejshme të kësaj çështje në funksion të së vërtetës, në funksion të nevojës, domosdoshmërisë për të pasur drejtsin e kërkuar për të marrë atë që na i ka dhënë zgjedhësit në Tiranë, por që padrejtisht dhe në mënyrë të dhunshme, duke shfrytëzuar arbitraritetin e shumicës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke shfrytëzuar një apo dy gjyqtar të kompromentuar, duke shfrytëzuar procedura dhe përmes procedurave ekstra ligjore dhe manipulimit të procedurave, kërkon të na i marrë qeveria e Sali Berishës. Vendimi i dieshëm i KQZ-s është një vendim i pritur prej nesh, kronik e një ngjarje të paralajmëruar. Ne kishim shumë të qartë atë se çfarë do të ndodhte dhe nuk mund të ndodhte ndryshe, sepse kjo KQZ nuk mund të vendosi. Kjo shumicë e KQZ-s është një shumicë kamikaze, politikisht e vendosur për të quar deri në fund urdhrat politik të Sali Berishës për të marrë me çdo kusht në tavolin mandatin e qytetarve të Tiranës. Ai vendimi i dieshëm i KQZ-s nuk është gjë tjetër veç se vula certifikimi i një procesi tërësisht të manipuluar, i një procesi që përmes procedurave ekstraligjore ka mundur të manipuloj kutit e votimit me qëllimin për të deformuar rezultatin zgjedhor në Tiranë. Nuk ishte edhe rasti fakti që relator i përparaqitjen e kësaj kërkese more në gjatë shqyrtimit në KQZ ishte pikrisht Arben Ristani, i cili ka marrë përsipër që ta drejtoj gjithë ekzekutimin e këtij procesi të kundralishëm dhe për ironinë të fatit s'kishte si të ndodhte ndryshe që të mos e mbyllte ai këtë proces në KQZ, pikrisht ai që është personi që me arbitraritetin, arrogancën dhe pafsinë e tij ka mundur të ndërtojë një proces të tillë, të urdhëruar politikisht, të orientuar ligjërisht dhe të shkruar praktikisht nga klani politik i kryeministrit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes Ristanit dhe shumicës kamikaze politike të majorancës në qeveri e kundërshtoi ankimimin ton jo për thelbin, po për procedurat. E ritheksoi jo për thelbin, por për procedurë. Për afat dhe inkompetencë. Po sjell, edhe kjo ishte një gjë padyshim pjesë e një skenari të orkestruar nga ata që urdhrojnë këtë shumicë vendimtarëse. Dhe e ke zbatuar nga Ristani dhe shumica vendimtarëse
e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po sjell tu para jush sot dy vendime. Njëri është vendimi 1158 që ishte u kundërshtua dhe u shqyrtua dje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nëse keni parasysh. Ky vendim në pjesën urdhëruese të tij thot shprehmisht. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë, kundër këtij vendimi mund bëhet ankim sipas kodit zgjedhor. Ju kujtohet, është rasti i dytë që e përdor KGZ këtë. E përdori te 709-ta. Kur doli vendimi 709 dhe jo rastësisht. E përdori edhe këtë herë dhe jo rastësisht. Shikoni çfarë thot neni 144 i kodit zgjedhor. Përmbajt neni 144 përmbajtje vendimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në pikën 5 të tij ky nen thot vendimi përmban edhe sqarimin për të drejtën e palëve për të ankimuar në rrugë gjyqësore dhe afatet e ankimit. Pra, të drejtën e palëve për të ankimuar në rrugë gjyqësore dhe afatet e ankimit. Dhe në pikën 6 thot, KQZ-ja në asnjë rast nuk nxjerr vendime që nuk përmbajnë të gjitha elementet e përmendura në këtë nen. Ky vendim nuk i ka këto, nuk e ka këtë cilësi. Është në kundërshtim me këtë parashikim të kodit zgjedhor. Dhe jo rastësisht, është çështje procedurës, është çështje për të ngatruar procedurat. Dhe në vend, kurse vendimi i dieshëm, e ka qartë se kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim kolegjit zgjedhor pranë gjykatës së apelit Tiranë, pra brenda 5 ditëve nga shpallja e këtij vendimi, pra nga dita e dieshme. Pse pikërisht te 709, pse pikërisht këtu? Te ky vendim, sepse ka dashur që përmes procedurave ta ngatroj procesin, ti ngatroj subjekte zgjedhore ankimuese në këtë proces. Dhe çfarë do të ndodhte sipas mendjes së Ristanit dhe atyre që urdhëron Ristani? Nëse ne do të shkonim, nuk do të shkonim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po do të shkonim vetëm në kolegj të zotit Tom, që do të na lexonte pasaj një vendim që po ja kishin shkruar, po këta që ja shkruan Ristanit, dhe që do të na thoshte që ju keni ardhur gabim këtu se duhet shkonit një në Komision Qendror të Zgjedhjeve. Dhe në qoftë se ne shkonim Komision Qendror të Zgjedhjeve si shkuam, do na thoshin shko në kolegj, se këtu tek ne je jo në afat. Dhe kjo e gjitha thar është ka ndodhur në dy raste, te 709-ta që ishte thelbi i procesit, që gjykoi kolegji zgjedhor me relator Tom Drecën, dhe te ky rast i dieshëm që natyrisht është thelbi i problemit, sepse është çështje që ka të bëjë me substancën e vetë procesit zgjedhor. Natyrisht nuk është një rastësi që këta njerëz merren me procedurat. Dhe për fat keq, por e për logjikë të së drejtës, janë të njëjtët personazh. I është i njëjti personazh që kërkon të përfitojnë përsëri në rrugë procedurale, përmes manipulimit të procedurave, dhe njerëzve që ke zbatojnë këto procedura ligjore. Me qëllim për pafësi dhe me qëllim për efekt të kompromentimit të tyre. Është për pikërisht Lulzim Basha, personi i akuzuar për një mega korrupsion me rrugën Durrës-Kukës. Fakte të reja kanë dalë për të. Por që i shpëtoi paq drejtësisë se e sulmoi, e akuzoi, e kompromentoi dhe shpëtoi përmes procedurave. Përkohësisht është përsëri Lulzim Basha, i cili është bashkautor në urdhërimin e masakrës kriminale të 21 janarit, dhe që po kërkon t'i shpëtoj përmes procedurave gardiste përgjegjësisë penale për atë ngjarje. Po është e vështirë. Është përsëri Lulzim Basha që kërkon që përmes procedurave ekstraligjore të zbatuar në një proces
administrativ në komision qendror të zgjedhjeve, siç e përcaktoi edhe kolegji i datës 13 qershor, procedura ekstraligjore, ashtu edhe përmes këtyre procedurave të tjera për të përfituar një mandat të vjedhur, pra për të realizuar një tjetër vjedhje, vjedhjen e votës së qytetarëve, vjedhje të zërit të qytetarëve, përmes gjithmonë, përmes procedurave. Natyrisht kjo që ka ndodhur dhe po ndodh është një gjë e turpshme, e papranueshme, moralisht dhe ligjërisht. Natyrisht për ne është e qartë që është një betejë e vështirë, shumë e vështirë, sepse është një betejë midis njerëzve të ligjit, njerëzve që përfaqësojnë dhe respektojnë ligjin në të gjithë kufijtë e tij dhe njerëzve të antiligjit. Njerëzve që kërkojnë të respektojnë shtetin e së drejtës dhe njerëzve që kërkojnë të imponojnë nëpërmjet pushtetit të një klani, pushtetit të një grupi politik për të cilit nuk ka rëndësi dhe nuk ka peshë dhe vlerë vota, zëri, sakrifica e qytetarve të këtij vendi. Ne jemi të vendosur për të shkuar deri në fund këtij procesi. Jemi të vendosur për të shkuar deri në fund këtij procesi, sepse jemi të bindur në drejtsinë e kërkesës sonë. Jemi të bindur në drejtsinë e të vërtetës dhe do ta bëjmë të në respekt të ligjit, në respekt të kushtetutës, në respekt të shtetit së së drejtës, në respekt të qytetarve, të zgjedhësve, të gjitha tyre që ndihen sot të fyer, të nëpërkëmbur nga ky proces. Por do ta bëjmë të gjithë, do të shkojmë deri në fund edhe për një arsye tjetër. Sepse duam që ne çdo të shkojmë deri në fund në mënyrë që të identifikojmë në çdo hap gjurmët e krimit, e këtij krimi elektoral, autorët e këtij krimi për të cilin nuk ka pasur dhe nuk do të ketë kur amnisti, që do të thotë që nuk do të ketë kur paqe për këta njerëz, pavarësisht se çfarë pushteti mbajnë përgjithsisht, mbajnë togën e gjyqtarit, mbajnë kapelen e KQZ-s apo pushtetin e Babasaliut. Të gjitha do të përgjigjen një ditë për të krim elektoral që janë duke bërë. Sepse është krim në shkelje të kushtetutës, është një krim në shkelje të ligjit, është një krim në përdhunim të votës së qytetarëve. Ky është zëri i vërtet i qytetarëve. Kjo është vota e lirë e njerëzve, që këta duan ta shkelin me këmbë. Ne jemi të vendosur të shkojmë deri në fund këtij procesi kushtetues dhe ligjor. Kemi hapa për të bërë, po e them, kemi hapa për të bërë, po ne jemi të vendosur për të shkuar deri në fund. Fani që u zgjata, por jam, me qenë se u bë kohë që nuk kemi takuar, jam i gatshëm që t'ju përgjigjem brenda objektit të kësaj këtij bashkëbizedimi për cilën më ka thirrur Armela ti jam tu, gjithë pyetjeve tuaja. Natyrisht, nëse çmohet pasaj, po ta mbyllim të temë, mund të keni ndonjë temë tjetër. Zot Xhafa, dy pyetje të lutem. Po zotim. Për ndoshta duhet të sqarojmë, do donim paktën të flas për i vështirë, kështu që duhet të mbash mirë shënim. Po po. Duhet po flas për veten time, por ndoshta edhe për publikun që ndjek. Ndoshta do të ishte pak më rastit që të kishte një thjeshtësim të deklaratës tuaj për sa i përket pjesës parë, pra cilat janë shkeljet që ka bër konkretisht KQZ-ja, një thjeshtësim të kësaj. Dhe dyta, në pjesën e fundit deklaratës ju paralajmëruat që të gjithë personat përgjegjës pra do të vijnë para drejtësisë në një moment të dytë, përfshirë këtu pra zotin Ristani dhe të gjithë gjyqtarët që sipas jush kanë bërë apo po kontribuojnë në këtë krim elektoral? Jo të gjithë gjyqtarët.
Eu flas të gjithë gjyqtarët që po kontribuojnë. Individët. Po kontribuojnë. Cili do individ? S'ka rëndsi. S'ka rëndsi se është deputet, se është gjyqtar, se është prokuror, se është gazetar, se është qytetar. Nuk ka rëndsi. Kush ka kontribuar ose më sakt, kush është pjesë e kësaj e këtij krimi elektoral, padyshim një ditë do përgjigjet. Kjo është e qartë. Fare e qartë. Në këtë dhe është në të mirë, është në të mirë të demokracisë, është në të mirë të shtetit së drejtës në këtë vend, është dhe në të mirë të një media të lirë dhe të pavarur në këtë vend, që dikush të përgjigjet, kushdo të përgjigjet. Sepse pandyshkueshmëria është ajo që po e mban peng votën e shqiptarëve, procesin elektoral, standardin elektoral. Pandyshkueshmëria është ajo që i ka hapur rrugë korrupsionit galopant. Pandyshkueshmëria është ajo që krimi është mbi shtetin. Dhe nuk mundet dhe nuk mund të ketë kur një proces elektoral të lirë dhe të ndershme në këtë vend, në qofse nuk drejtësia nuk do të bëri përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë ata që kanë abuzuar me votën e qytetarëve. Qoftë kjo në 2009, qoftë kjo në 2011, kurdo dhe kudo që të ketë ndodhur. Që ju kujtoj një gjë. Në Fierësh duke u gjykuar një çështje penale, që një prokuror kurajoz guxoi dhe e bëri pjesë të hetimit dhe të gjykimit përpara drejtësisë. Disa qytetarë, disa komisioner të vegjël janë duke u gjykuar. Prokuroria ka kërkuar dhe përgjegjësi penale për ta. Por siç ndodh rëndom në peshk në rrjet po bien peshqit e vegjël, se peshqit e mëdhenj ata, të cilët janë dhe autorët e vërtet të korrupsionit, të cilët janë autorët e vërtet të vrasjeve, të cilët janë autorët e vërtet të këtij krimi elektoral të ndodhur në vazhdimësi, janë të lirë. Dhe kjo është arsyeja që ka recidivizëm, që ka përsëritje të këtyre fenomeneve. Në momentin që drejtësia do të vëri pikërisht këta që e urdhërojnë këtë proces, që japi imunitet politik dhe elektoral njerëzve poshtë, me siguri çështja do të jetë ndryshe. Dhe përpara se të flasim të gjithë për ligjin, për zbatimin e ligjit, duhet të flasim për nevojnë për të ndëshkuar ata që nuk zbatojnë dhe deformojnë ligjin. Përsa i përket shkeljeve të bëra nga KQZ-ja. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e rrëzoi kërkesën tonë për inkompetencë, duke arsyetuar se kompetente për të është kolegji dhe se ka kaluar afati për pavlefshmërinë. Padyshim është një gjykim jo thjesht dhe vetëm në vlerësimin tonë, tërsisht i gabuar. Sepse kolegji ka urdhëruar, spari ka shfuqizuar të gjitha tabelat. Pra, në datën 13 qershor, me leximin e dispozitivit nga kolegji zgjedhor i asaj date, nuk ka pasur më tabel rezultati. Nuk ka pasur më rezultat zgjedhor në Tiranë për kryetaren e Bashkisë Tiranës, sepse e ka shfuqizuar gjithë vendimarrjen e mëparshme e kolegji, e ka bërë nul, pra ishim pa rezultat. Pa rezultat. Duke e futur procesin në një rrjedh të re, duke hapur një hetim të ri, vlerësim të disa votave shtes në proces, që prodhuan një rezultat të ri, që nga ky moment askush me standard, me kushtetut dhe me ligj, nuk mund t'i mohoj një individi apo një subjekti zgjedhor të drejtën e ankimit. Dhe drejta e ankimit është dy shkallëshe për çështje zgjedhore. Shkalla e parë është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, shkalla e dytë është Kolegji Zgjedhor. Dhe kjo gjithashtu është tregusi asaj që ne kemi thënë i një procesi të parregull ligjor. Edhe ky është ai shënimi tjetër që mbajmë ne, që është duke zhvilluar një proces i parregull ligjor. E drejta e mohimi i së drejtës për ankimim. Edhe kjo që u lexova unë është krijimi i paqartësisë së sigurisë juridike të subjekteve, që gjithashtu është një element tjetër tregus i rëndësishëm i
një procesi jo të rregull ligjor. Dhe këtë ne e mbajmë shënim, se ju thash, vazhdon kjo betejë. Do vazhdoj kjo betejë. Jo duke mbajtur shënime, po me hapa të mëtejshme. Dhe të gjitha ja këto janë pjesë të një procesi. Për sa i përket pavlefshmërisë, ne 160 i kodit zgjedhor ka fare të qartë. Nuk ka nevojë për shumë komente. Për shkak sepse thotë KQZ-ja kryesisht ose mërket i shpas zgjedhjet, pavlefshme në një rast se ka shkelje dije etj etj. Subjekt në pikën 2 thotë, subjekti zgjedhore brenda 3 ditëve nga shpallja e rezultatit nga KQZ-ja ose sipas rastit KQZ-ja kanë të drejtë të kërkojnë në KQZ, kanë të drejtë të kërkojnë në KQZ shpalljen e pavlefshmërisë së zgjedhjeve në qendrat caktuara votimi. Çfarë ka ndodhur? Ne nuk kishim rezultat. Sepse praktikisht realisht ka pas një rezultat në datën 14 maj, që shpallte fitues Edi Rama përmes një procedure tërësisht transparente, të pranuar nga të gjithë komisionerët e dashur, edhe të Babasaliut të Lulit, sepse kishin në shkrimit e tyre, të pranuar nga gjithë opinioni publik nga media. Ndryri KQZ-ja dhe përmes proceduras ekstraligjore, si shtot kolegji, e futi në një rrjedh tjetër dhe deformoi e manipuloi disa kuti votimi në 117 të hapura prej saj, jo rastësisht dhe këto, siç kemi provuar dhe siç do provojmë, për ditë e më shumë e prova të pa kundërshtueshme, edhe filmike, po deshët ju, që të deformoi rezultat. Kolegji vendosi, bazuar në një urdhërim të kolegjit të mëparshëm, duke qenë i detyruar të ndjekit të njëjtën rrugë ligjore në respektim të një vendimi gjyqësor, që të hapeshin dhe zarfat me flet të pavleshme për të dhënë statusin përkatës të gjitha fletve të hedhura jo në kutin respektive. Që nga ky moment nuk kishim një rezultat. Pra kemi një rezultat të ri. Vetë vetiu e ka përcaktuar vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kur kanë thënë në pikën 3 të tij të miratoj tabelën përmbledhëse të rezultatit për kryetar për zonën zgjedhore Bashkia Tiranë sipas tabelës aneksi 3 bashkisë këtij vendimi dhe të shpall fitues. Të shpall fitues zotin Lulzim Xhelal Basha propozuar nga koalicioni Alianca. Pra ka shpall fitues, ka shpall tabelë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. E ka pranuar vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po si shtot ligji? Pra brenda 3 ditëve nga shpallja e rezultatit. Ishim ne brenda 3 ditëve, po ishim brenda 3 ditëve. Ky ishte rezultati. Kanë KQZ-ja ose subjektet, kanë të drejtë, pra çfarë ishte? Ose KQZ-ja, pra dhe KQZ-ja mund ta bëj kryesisht një gjë tjetër. Çfarë i kërkuam ne? Ne i thamë, kundërshtojmë këtë vendim për efekt të pavlefshmërisë. Për efekt të pavlefshmërisë dhe ishim brenda këti afati. Kjo është historia e thjesht. Por, naturisht, kjo, si që thash, ishte një gjë para vendosur, një skenari para përgatitur, dhe ishte që në përsaktimin e dispozitivit vendimit që u shpjegova në fillim, që u lajë turbut në mënyrë që të vinte te ky rezultat. Po ka edhe një arsye tjetër. Ju e njihni të gjithë Arberistanin. E njihni si funksionon dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Tu them një sekret, që është qesharake. Për herë të parë, ne kemi marrë vendimin e arsyetuar 2 orë më mbrapa. Se ishte i shkruar më përpara. Që të marrim ne këto vendimet e tjera na duhet 3 ditë, 4 ditë, luftë e pamundur. 2 orë më mbrapa e kishim marrë me gjithçka, me firmë, me vul, me të gjitha. Se ishte i shkruar, se ishte e paralajmëruar, ishte e para përgatitur, se kishte urdhëruar Saliu që rezultati i lulit duhet të qertifikoj në këtë mënyrë dhe ne mundësisht në alinin sa më pak hapsira procedurial. E kanë gabim. Pyetje tjetër. Zoti Xhavaj, kur do të... Dojmë i shkurtën, dojmë i shkurtën, shkurtën. Kur do të ankimoni në kolegjin zgjedhor dhe cilat janë faktet shtesë që do të paraqisni ndryshe nga KQZ-ja? Si pas kundër këtij ankimi mund bëhet ankim si pas kodit zgjedhor. Do të ankimojmë si pas kodit zgjedhor. Brej shaka. Por, brënda afatit, absolutisht brënda afatit që na lejon KQZ-ja afatit 5 ditor. Nuk do të shkelim afatin 5 ditor. Për kundrazi,
ndoshta edhe shumë më shpejt se afati pesditor. Padyshim që ka një ankim, një kërkesë padi. Ne kemi punuar edhe gjatë mbrëmjes djeshme, deri vonë, edhe sot vazhdojmë të punojmë, është thjesht në një farmase, por jemi duke shtuar prova të reja. Jemi duke shtuar prova të reja në proces. Që provojnë qardazi pa vlefshmërinë e kërkuar. Që gjendemi në kushtet e pavlefshmërisë. Këtu, në këto 61 faqe, janë analiza e të 284 qendrave votimi me pluset, minuset, mospërputhjet dhe arsyet që ne do të paraqisim bashkë në kolegjin zgjedhor. Bashkë me këtë do të paraqisim një analizë të kras të gjendjes faktike që del nga numërimi i regjistruar në vendet e numërimit të votave nga kaseta filmike, votave të administruara, proces verbaleve të administruara në komision nga grupet e numërimit të votave dhe atyre të administruara më pas me ndërhyrjen që ka bërë KQZ-ja. Kemi marrë kasetat filmike, i kemi parë një për një, për çdo qendër votimi. Disa shembuj më kanë thënë këto ditë që kanë dalë edhe në media, mos gaboj, nuk kam pas mundësi për shkak të tyre angazhimeve të ndjek, por më kanë thënë kolegët që kanë dalë edhe në media. Ka plot të tjera të kësaj natyre, që provojnë qardazi, që këtu, një pjesë e rëndësishme e deformimit ka ardhur për shkak të futjes së votave në procesin e numërimit të fletve të votimit gjatë numërimit të kutive për kryetar, njësish dhe këshillat bashkiake të njësive. Pra në momentin që doli rezultati i bashkisë të Tiranës me Edi Ramën fitues, një urdhërimi politik ishte futja e këtyre votave shtesë. Del qardazi, nuk kanë ku të shpëtojnë për një arsye fare të thjeshtë. Është parë kaseta filmike. Në kaset filmike është shkruetur qartë. Kanë qënë 517 vota, nga të cilat në një rast 501 janë konsideruar votat të vleshme, 16 janë konsideruar votat të pa vleshme. Nuk ka në atë kaset, në atë asnjë mundësi që të ketë, sepse janë të gjitha fletat e verdha aty, nuk ka flet tjetër. Çuditërisht, mbasi ka kaluar procesi, në këtë janë shtuar 4 flet votimi dhe të 4 ta përlulëzim bashkë. Nuk ka më vend aty, nuk e merë më, është si puna e një kutie, aq janë, aq merë ajo. Ta kanë dashur ta ngjeshin, duke ngjeshur edhe kanë shqyrë, prandaj kanë dalë kutit shqyra. Duke e ngjeshur edhe kanë hapur, apo e kanë thyrë, prandaj kanë dalë dhe ka kutit thyra. Se nuk ka krim perfekt, siç nuk ka ligj perfekt, nuk ka krim perfekt dhe nuk ka kriminal perfekt. Jo në këtë rast, që s'ka nevoj fare për gjurmët, se ne kemi hajdutin. Mashallah. Kështu që për këtë është fare qartë, me provë konkrete. Çfarë do t'i bëj zotria, kur ne t'i themi, mere kasetën, është jotja zotri, nga ty e kemi marë. Ta kërkuam, na i dhe nuk e besoje, se nga që si të rishë orë tëra, jo në zyrë, po në loj-loj i vëndesh, pa dyshim s'ke e kotë të shikosh nga këto gjëra. Se i famshëm për këto gjëra dhe tjerat. Si të vish i pirë në mbledhjet komisionit qendror zgjedhje, nuk ke kohë të shikosh këto gjëra. Dhe ti bëj gat. Dhe thjesht i lexo. Po ne i kemi parë me kujdes. I kemi parë me shumë kujdes. Dhe na rezulton fikë zëri qytetarëve. 517 qytetar zëri të 15. Jo me gojë, me flet votimi. Ky thot, jo një minutë. Se keti ato thot, po kam dhe ca vota unë. Po cilat janë ato vota? Ato janë votat e lulit. Dhe ato që po bërtasin për ditë këta, për transparencë, për ndreshmëri e tira, nuk janë votat e qytetarve, janë votat e lulit. Ajo që duam ne të përjashtojmë është votat e pistat e lulit, i heqim, që të pastrojmë votat e qytetarve, si pas vullnetit të tyre. Këta e kanë bërë pis, se kanë marë nga fabrika e Saliut,
me dorën e Ristanit dhe me qefin e Lulit kanë futur vota shtesë. Këtë s'mund pranojnë. Këtë s'mund ta pranojnë qytetarët. Nuk mund ta pranojë askush. Këta mund të jenë të kënaqur provizorisht se kanë mbushur letrat, edhe i kanë thënë ustajt që mbaroj kjo punë. Mos ki merak, e mbyllëm ne këtë. Edhe ai vetë di se na i thonë ata ne. Kur i takojmë. Edhe ai e ku kuptuar që ka ndjekur rrugën e gabuar, po s'ka ka hyrësh. Është po hyre, vode, kur s'ke çfarë të bësh, do dalësh. Se ose do rri brenda. Po ai s'është nga ata që thotë, e bëra unë. Absolutisht ka një tërë që vjet dhe vret. Ka thënë njëri, jo. Si do thotë sot? Kjo është arsye. Janë pleksur kejta në këtë histori. Dhe nuk do të dalin dot kollaj. Ne kemi ndërtuar që të jem konsekuent me një kërkesë padimi, një sër elementesh ku kërkojmë padyshim pavlefshmërinë. Dhe i themi KQZ-s që do ishte mirë që vetë ti kryesisht nuk duhet ta kishe marrë. Pse kundërshtojmë ne vendimin? Ne nuk kundërshtojmë vendimin, rezultatin në vetvete, siç thoshin ata, në mënyrë abuzive. Jo, ne e kemi kundërshtuar vendimin për të thënë që këtë vendim s'duhet ta merrje, se ti me këtë që ke bërë je në kushtet e pavlefshmërisë. Dhe kemi argumentuar pse jemi në kushtet e pavlefshmërisë. Pse ta shti pavlefshmëria? Cilat janë elementet e reja për pavlefshmërinë? Cilët janë elementet e reja të pavlefshmërisë? Dhe unë po ju jap juve një fakt vetë, ose më saktë dy fakte, nga padia e re, me qënë se mu imponuat me durimin tuaj. Shikoni çfarë, në 40 qendra votimi, të cilat kanë qenë të balancuara më parë, pa hyrjes, para futjes së duarve nga Ristani, me votat e pista të Lulit, numri i fletëve të votimit të gjetura në kuti është i barabartë me numrin e zgjedhësve. Këto janë transformuar në disa kuti të tjera, që nuk hynë më te ky grupi që i ka të barabarta, por në ato kutit që i ishtë deformuar, dhe në të cilat ka fletë votimi më shumë se zgjedhës. Pra në 14 korik, në këto 20 qendra barazohej. Fletët e votimit, të vleshme dhe të pavleshme bashkë, të kuptohemi, me numërin e zgjedhësve. Mbas 14-ës, me futjen e duarve të pista në proces, janë shndruar në disa kuti që kanë votimi, që kanë fletë votimi më shumë se sa zgjedhës, dhe në total janë 75 fletë votimi më shumë, vetëm të këto 20-a, që do t'i kemi si prova. Ose, gjithashtu, janë edhe 900 tjera votimin, cilat kanë qenë gjithashtu të balancuara, por kanë pak, më pak fletë se zgjedhës, që u mungojnë gjithashtu 240 fletë për shkak të këtyre manovrave. Gjitha këto, si dhe njësër prova shtë tjera, do t'jenë pjesë e këti kësaj padije që në thelë do të ketë si strukturë të paka shumë analizën pse pavlefshmëri, pse në këtë moment pavlefshmërie, si ndikojnë dhe sa ndikojnë këto në rezultatin në ndarjen e mandateve, pse ku konstatohen dhe si i provojmë ne me prova, me shifra, me tabela, me pamje filmike, me dëshmi e tjera, që këto janë kuti të manipuluara në funksion të deformimit të rezultatit zgjedhor. Natyrisht, do të ketë dhe argumentat të tjerë që i vinë, po nga vendimarje të më parshme, të precedentëve të më parshëm, shqiptar dhe ndërkombëtar, për raste të ngjashme. Sepse, po ju them dhe një fakt kjo ta, që ka gjykim të Komisionit të Venecias për pavlefshmërin, është shprehur Komisioni Venecias. Shikojeni, kërkojeni, do t'a gjeni. Ne do t'a sjellim si provë. Është shprehur për pavlefshmërin dhe e ka hartuar një nga ekspertët më të mirë të Odirit, Nikolaj Vulçanov, i shumë i njohur për proceset e mëparshme dhe i akuzuar biles në disa media nga njerëz si Miki Sali Berishës, që në fakt nuk besoj të jetë shumë, se është miki i ligjit dhe i standardeve. Dhe ka hartuar pikërisht të dokument të cilin e ka adoptuar në qëndrim Komisionit Venecias, që nuk ka kolegj, nuk ka gjyqtar,
nuk ka jurist që ta kundështoj. Me gjithatë, gjithçka mund të ndodhë. Ne shpresojmë që të gjithë të reflektojmë. Si që kanë reflektuar dhe po reflektojmë për ditë shqiptarët, për të klan, qeverisësh, për të pushtet, që ka zaptuar dhe që ka vënë në fundër shtetin, dhe për gjithë të masakër elektorale, shpresojmë që të reflektojnë dhe të gjitha ta që kanë peshën dhe përgjegjësinë për të dhënë drejtsinë e mohuar. Betejë e vështirë dhe e gjatë. Po. Nëse ndodh, pra gjithçka, ju tha që gjithçka mund të ndodh. Nëse ndodh që akt padia juaj nuk merret në konsiderat, kush janë hapat e mëtejshëm ligjor? Ku mund të shkoni mëtej? Para un jam sekretar i çështjeve ligjore. Jam ligjvënës, jam dhe jurist. Un besoj te ligji dhe te njerëzit e drejtësisë. E kam thënë, do ta them. Sigur edhe një njeri të mbetet unë përsëri do besoj se ai njeri mund të bëhet 2, të unë do luftoj të bëhet 4, të bëhet 6, të bëhet 10. Unë kam besim që këtu ka gjyqtar të përgjeshëm. Unë kam besim që në këtë vend ka prokuror të përgjeshëm. Përkohësisht, disa individ kanë mbytur frymën e tyre, kanë mbytur vullnetin e tyre, por shpresa vdes e fundit. Dhe unë kam vendosur të shpresoj dhe të luftoj që të ketë drejtësi dhe njerëz të ligjit në këtë vend. Le të shpresoj. Faleminderit, shumë faleminderit. Fal, një pyetje fundit për të vazhduar me logjikën e kolegut. Rinda Sandari nga kanali 7. 7. Për të vazhduar me logjikën e kolegut. A sigurisht 7 gjyqtarë, ama se do ishin më mirë se sa. Po jam 5. Po thoja, për të vazhduar me logjikën e kolegut, për ta bërë sa më të thjesht të gjithë situatën, çfarë do të ndodhë në rast se kolegji ju jep të drejtë? Do të thotë që qytetarët e Tiranës do t'i kthehen votimit për kryetar bashkie, apo do t'i rikthehemi rezultatit të 14 maj? Thjesht për ta thjeshtu dhe për ta shpjegu kolegji, në rana juridika. Kolegji ka të dyja të mundshme. Absolutisht i ka të dyja të mundshme. Një kolegji përgjeshëm. Por, edhe rivotimi, nuk është më katë. Edhe rivotimi e përcakton kushtetuta, e përcakton ligji, është e drejt, dhe në fundë fundit shkon në unison dhe me deklarimet demagogjike të kryeministrit dhe të zotit Basha. Për zërin e qytetarve, për votën e lirë qytetarve, për zërin atyre qytetarve që ishin jo në ata të 117 kutit, po ato që ishin gjithë Tiranë, kurse tashti, po themi për zërin e jo atyre që kanë të hedhur votën në kundërshtim me ligjin, por të gjithë atyre që kanë votuar. Është një opsion. Le të shohim cilin do t'i japi kolegji. Të dyja i kanë tavolin. Mbetet që kolegji të bëj detyrën. Thjesht ne nuk kërkojmë ndonjë gjë nga kolegji. Ne nuk kërkojmë ndonjë gjë nga kolegji. Thjesht të japi drejtësi. Natyrisht, unë i mirë kuptoj, drejtësi të në kushtet e militarizuara. E keni parë ju ata? Shikoni sa ishtë interesantë. I keni parë ata 8 gjyqtarët e kolegjit? Ata 8 gjyqtarët e kolegjit aty ka gjyqtarët krimeve të rënda. Ata gjyqtarët e krimeve të rënda shkojnë për ditë nga shtëpia në punë dhe dënojnë njerëz me burgim përjetshëm. Nuk kanë truproja. As shofer të policisë së shtetit. As nuk u ka ardhur njëherë ndonjë mesazh në telefon siç mesazhi që ju dërgoi ministri i Brendshëm në detyrë. Që i tha, ne e dim tha që juve po ju kërcënojnë dhe prandaj po ju mbrojmë ne tha. Mos u shqetësoni ju. Dhe e keni parë ku ulën dhe ku ulën ata, ulën dhe ata. Shkojnë ata i kanë këtu pull poste i kanë. Pse nga i ruajnë këta? Këta si ruajnë këta gjyqtar nga kriminalet që i dënojnë me burgim të përjetshëm, nga mafiozët që anatemon për ditë kryeministri, bandat, nuk i ruakan nga këta, po i ruakan nga dikush tjetër. Nga kush? Nga banda e kryeministrit. Është e vërtet. Është e vërtet. Sepse kjo banda është më e rrezikshme.
e ata banditët janë më të frikur nga gjyqtarët, edhe kur kalojnë në rrugë kthejnë kokën. Kurse kjo banda tjetër, jo, kjo kërkon të mbysë gjyqtarët. Prandaj ju ka vënë roje, që tua kujtoj. Jo, jo se i ruajnë, jo se bëjnë ndonjë gjë. Po sepse i thonë, ju i kujtojnë, që është ajo, janë ata atje, është kupola. Thjesht ata janë atje për të kujtuar ata kupolën. Pa dyshim që kjo është drejtësi në kushtet vështira. Absolutisht është drejtësi në kushtet vështira. Pse tham, ne po përballemi me antiligjin dhe po përballemi me një grup njerëzish me një pushtet që nuk e njeh dhe nuk e respekton shtetin e së drejtë. Të lini ndonjë pyetje tjetër. Sot Xhafa, një pyetje në thonjza provokuese. Po, po. Në një ripërsëritje të mundshme, po marrim rastin më optimist për sa i përket opozitës, në një ripërsëritje të mundshme të procesit, do futeshit prapë në proces me Ristanin, kryetar KQZ-ja? Po ne e mundëm Ristanin duke qenë dy herë Ristan dhe me gjithë stanin e tij, jo tashti. Që kemi me vete gjithë qytetarë. Absolutisht. Ne e mundëm Ristanin. Do vjedhi, po do ketë prapë Ristan. Ti jesh i bindur. Do vazhdojnë të ketë Ristan në qoftë se nuk do heqin farën e Ristan. Fara është e rëndësishme, mikuje. Jo gjep. Faleminderit.